më shpërblim për juve, a mundem? Hajde, pyetjen e kam për juve pe jantë. Si je? A je mirë? Si po falem? Jo. E kam pyetjen, cila fjalë apo zakon i karakterizon qytetarët e pejës? Ose qytetin e pejës? Po, zakonit fjalla me ndë shkurt aty, për shembull. Me ndajt, e shtunde. Mrenda. Qa bunde. Pej burë. Shifonjer në të. A thoni edhe ju që shje burë? Po burë. Lanecat. Që një shpërblim për juve. Kështë për dërivarë. Rjartë moshën i muja punim falat. Falim dhe shumë. Kalom shumë mirë.